Hey friends, si ju kam miqë, sot për lidhe me ju nga Voskopoja. Sa kemi mbaruar të ecurin e mëngjesit, kemi ecur një, po ka qenë disa malore. Kjo që pëndaj me ju, do jetë ndihmuese, jo vetëm kur në uftojmë në vëndet e reja, dhe takojmë njerëz të rinjë, por do jetë ndihmuese gjithashtu në biznes, të karriera, sa të fillojmë, prezantimi i vetes tënde. Në anglisht, unë do thosha, hello, my name is Elona. Përshëndetje, emrim është Elona. Kur nuk e një njëri më fare, thua hello. Nëse ti pak a shumë e një, ose kur do t'jesh më pak formale, ose jo formale, ti thua hi. Hi, my name is Elona. Nëse dikush tjetër do me prezanton të mua, do thoshte, this is Elona. Kjo, ose ky, është Elona. This is përdoret për gjinin femërore ose maskullore të emrit. This is Elona. Një diçka tjetër që unë mendoj gjithashtu do të jetë ndihmuese është që të thuash edhe diçka për personin që ti po prezanton. Për shembull, this is Elona, she enjoys hiking or she likes mountains. Kjo është Elona, ajo kënaqet me alpinizmin ose asaj i pëlqen malet. Thuaj diçka që i jep personit tjetër një subjekt për të cilën ai mund të fillojë muhabetin. Sigurisht, kur koha kalon, të dalin subjektet e reja, apo jo. Por në fillim, është këndshëm nëse i jep diçka, një të dhënë, një diçka që është e lehtë për të folur. Zakonisht, në një ambient biznesi, të thuaj titulli i personit, ose do thuhej, nëse ti je në një konferencë, do thuash kompaninë për të cilën personi punon, ose fushën e karrierës të atij personi. Pra jep një katalizator të bisedës, pasi kemi kaluar gjitha të biseda kur takon dikë dhe s'di për çfarë të flasësh. Ndodh shumë herë në biznese, ndodh shumë herë kur viziton kultura të ndryshme. Okay, të përsërisim atëherë fjalët e reja të këtij episodi. Hello, my name is. Përshëndetje, emri im është, ose hi, my name is. Përshëndetje jo formale kjo, emri im është. Kur ti do të prezantosh dikë tjetër, ti mund thuash this is. Kjo është, edhe thua një veçori, ose një hobi, diçka që ati personi i pëlqen, karrierën e tyre, mund të thuash nga njëherë marrëdhënien tënde me atë person, this is my friend, kemi qenë shok shoqe për kaq vite. That's it for today, friends, kaq për sot, përshëndetje nga Voskopoja dhe shihemi së shpejti. Mua.